Ne të tjerë jemi gati për trotuar, po trotuarin ndryshe. Ike. Jo, më jo. Është një trotuar partikular. Është i veçantë sepse Ervin na futa, hajde, reatoni. Ma çifti. Çifti lente lente. Ka rën vakia. Un i bëj vetëm një mirëseardhje Efit, mikeshës ton, miku ton me Vlanit. Mikaela është gota jon dhe vi kurti me frenat e situatës. Mikela, kanë fjetët e Mikaela. Efi edhe me Vlani dollën nga përputhen qift. Mirë po. Qift. Dollët tek, dollët single, dollët beqar. Okay. Kastile e bëra këtë gjën. Por, ato kanë pasur një rrugëtim me njëri tjetrin, jo dhe aq të lehtë. Herë agresiv, herë me inate, herë me një lloj kështu pëlqimi të fshehtë, këtë nuk e dim. Pse ata nuk përfunduan bashkë, pra ne dhe kemi vënë në shpinë. Se si donte shefi i Efit. Jo përballë, por me shpin kundër. Po ta ngjem pak më keshën. Deri në fund. Po këtu më ke do më dëgjosh tani. Deri në fund, ato do ja kthejnë shpinën njëri tjetrit apo do rin kështu, secili në drejtimin e tyre. Atëherë do doja të bënte një intro të shkurtër Mikela, pastaj direkt Eriola për situatën e krijuar. Mikela, si gjë e brendshme? Të ishte për me Vlanin, do kishte dalë me Efin që ditën e dytë që hyri në program, por shumë larg pritshmërive që ka Efi për mashkullin e saj në krah. Pritë kjo përgjigje duke pasur parasysh marrëdhënien që ti ke me Efin. Eriola Doçi. Jo të presim më Eriolën tani. Kurator e imazhit do kisha preferuar Vinin se janë kombinuar se këta. Mirë që s'kombinojnë nga tipi, pas nga veshja. Me Vlan po rezulton që je ti që je më keq në këtë raport se sa Efi. Nuk do të thotë që do dilni për forca bash. Nuk e fisha unë i vetmi kandidat. Kur nuk të dëgjoj flet shumë avash, lutem ngri çik zërin. Sa nuk shkojmë midis te dhe Efit, që nga fillimi deri më tani. Sepse na tipa të kundërt, më thjesht. Sa nuk ka ajo afër tipologjisë tënde. Jo, nuk është se nuk ka, është si e ka thënë ajo gjithmonë, nuk ka pasur te kliku, ndoshta nga ana ime ka qenë pëlqime më madh, nga ajo s'ka qenë, kështu që kur nuk erdhi dhe kjo është shkaku ndoshta çdo njeri nga ne është i mirë për veten e tij, kështu që. Efi, mua në përgjithësi në jetën time gjithmonë më intereson rezultati, jo çfarë ndodhi gjatë rrugës. Dhe ky rezultat në këtë rast rezultati ishte un punë time me Vlanin punë vet. Barazim desh ja. Atëherë në rastin e një dashurie të paralizuar, si eksperte e dashurive të paralizuara, çfarë mendon shqipi Hysenaj? Qëja se na u ngrit dhe bishti. Jam me Vlanin. Si me do për një situatë si kjo surrealiste. Jam e lumtur që ja dhe fjallën Shqipës, se doja të ishte gjyqtarja jonë sot. A ka mundësi vesh ti shkat lutëm, ti bëj një kompliment Shqipës për lukun. Shko për qafoj, shko për qafoj. Shko për qafoj që ta djej se që është fortuna mbas për qafimit. Po pra se kemi nevojë. Shqipe, uroj mos të gënjesh me gjërat të tila. Atëri Shqipe të lutëm me të vërtet në intereson. Cilë është verdikti ju të Shqipe? Shikon si ma... Imaginon që kështë e bërë me Vlani, po të ishte javën e kaluar, me fustani që kështë e Shqipja. Imaginon të ishte futur të qarë. Po fustani, po. A e shë e pra që mendojnë për klimar me Vlani, që futesh në për të qara. Kjo është problem. Me Vlani, pëse ty të përqenë futesh në për qara? Jo, kjo është problemi që nuk kanë arrit akoma të njohin se kush jam. Kjo është e vërtetë. Tashi un çat them për me Vlanin, o Manush, un me Vlanin ju çova, ju çova nga tavolina, nuk e mora më sepse nuk e besova që do ishte mashkull. Në kohë kur ishe e vogël që vjen përputhe. E çaj vogël, 2 vjet më. E para. Nuk duket sikur ka një jetë që të kemi këtu. Po në situatën. Kam lindur këtu, Manush. Në situatën reale tani. Në situatën reale mirë bëri që as me Vlanin as Efi nuk e pranuan njëri tjetrin se ishin. E shef Efin më të pjekur mbas një jave? Jo, jo, nuk shof asnjë të pjekur. Unë them, shiko, unë them atë që kam parë. Pjekur nga dielli. Tashi me vërtet. Po, ka filluar koha të nxehet, por me vërtet ata do shkonin edhe bash, duke qenë se Efi ja dha edhe mundësinë me Vlanit që të takohej, të bënte 2-3 takime, se faktikisht që të mundohej. Aja dhe mundësin. Po pra që të mundohi më tepër. Aja dhe mundësin. Ja dha, pra e dha. Mua më intereson që ti dhe mundësin. Kaq, nuk shef gjë tjetër. S'du me ditë gjë tjetër. Ashi. Prandaj të thash. Në qoftë se do kishe karakter, nuk do ja kishe dhënë mundësin. Në qoftë se do kishe karakter, në qoftë se... Shef vetëm për para. Ti nuk e dhe, në qoftë se do kishe karakter... Më falë, duke njëri ju pa karakter kër përqen dikës, si të duke...
Në qoftë se do kishe karakter, nuk do ja jepja ashtu siç e mban veten. E mban veten për një femër me karakter. E mban veten për një femër me karakter. Femër me karakter dhe fjala jote tek ku nuk merr fare. Por nuk e ke o efi. Por që gjithsesi nuk e ke ti do ta kesh, por nuk e ke karakterin. Ti do të di do të thon fjala karakter. Do dëgjoni efi, efi. Ti na mund të përgjigjesh jote ndaj shipës. Nuk është puna të dëgjohet efi, po kur më kërkohet një mendim, ajo është në qendër, ajo ka hallin e vet që ka hallin. Nuk është është ajo që ti thua. Do të them mendimin tim, ka karakter. Ta zëm se ti e ke shoqet ngush. Mendimin që ti ja ke dhënë me Vlanit mundësin, sepse ai ty të ka kërkuar në backstage, domethënë pas kamerave, ky është problemi jot, nuk është problemi me Vlanit. Me Vlanin është nga ata persona që ku gjet, bën te ty gjeti dhe bëri. Te mos gjeti dhe zbëri. A, pra, është fare lehtë, atëherë hallin vetë ajo. Fare lehtë, bilet është aftësia e me Vlanit këtu dhe cektësia jote. Atëherë ti që je paqë mirë, Vlanit nuk i interesonte që të këngulte më shumë të ty. Fal pak. E ka kësh... këngulur më se nuk i interesoi fare me Vlanin me pikërisht pra ka qenë nuk ka fundi me këtë. Ta thot me Vlanin, ja ti që je me Vlanin aq mirë. Ta them unë që me Vlanin, pasi unë jam çuar me Vlanin nga tavolina, nuk kemi fol për 2-3 javë. Mos jam si ju, dhe i vajte te videoklipi dhe i kërkove lekë. I vajte te videoklipi dhe i kërkove lekë. Një sekond, ta sjerën një herë një të bën me karakter. Një sekond. Faktë që si ke folur 2 javë me Vlanit. Një sekund. Më bën me karakter, unë di se çfarë kërkoj. Manu, lutem mund të marrë. Unë bëra një fjalë të gongu, gongu. Gongu që ti apo nuk e ke. Me Vlanin nga kamera, nga kamera. Okej. Me Vlanin është drejta jote. Me Vlanin ke këtu për ballë. Me vërtetë doni. Kamera jote është ajo atje. Takimi me Shipën ka qenë po vërtetë nuk kam shpreh pëlqim ndaj Shipës në fillim fare me që po hapim këtë temë. Edhe Shqipja kishte javën për të zgjedhë djemë, edhe pasi mendoj që unë isha një nga ato djemë të letë që Shqipja mund përdorë të si të donë të si kishte pasi të kur ka artë kohë është janë djemë të letë. Po një sekund të ambarë ju, sepse pa të lutëm. Edhe Shqipja mendojnë të se mund të ma bënd të tetë me dy në takim, a kupton. E pa që se përballon të do të qaboni, sepse një njëri që s'ka karakter, nuk i përballon gjërat balë për balë qaboni. Me Vlanë, që do me thonë tetë me dy? Në rrasin ashtu ishte mësu të sillte djemë të si masifit. Po që ti ishte veç ajo protagonistë. Po me Vlan, po kur u mbyllën kamerat, ta than edhe gocat aty që sillu më normal. Ne nuk dim gjë çfarë është bërë kur mbyllën kamerat, shipe. Atëre, ne dim vetëm një pyetje të sinqert për shipen. Ti u ktheve përsëri në përputhen, u bëre lola, për ty ka dokumentar aty. Masa mund të mund të jetë që ka të më preferuar. Ti je aktori më i mirë i përputhen, a kupton? Faktën, faktën unë kam një shembull. Jo, ti s'ke shembull. Kurse ti s'ke shembull, se ti u fute vet, fute vllai, vllai doli me paranoja, në momentin që vllai doli me paranoja, u fute prapë ti që ta mbulosh. Po ti ku e gjen këtë drejtë që të flasësh për vllai të tjerë? Nuk ka më paranoja të kujdo. Jo, njerëz që kemi studio, mos po flas për paranoja të kujdo. Ma bos, je voti këtu me na, që ti flas për aktorin kryesor të përputhen. Ti kulturë dhe edukatë herë ti jashtë normave të një femre ajo që nuk do të dëshiron të një njeri mënyra se si drejtohesh ti dollën njeriu që e meriton që unë të të drejtohem ti kështu atëherë meriton gjithë ne këtu brenda që ti gjithmonë jemi atë tipin ta që gjithmonë manush ti ulem në divan dhe sa më njëri se unë një njeri të kulturuar nuk flas kurrë në këtë lloj forme atëherë gongu final lutem gongu final ka vështirë se nga shitja të respektoj jo manush fal pak kjo është e fundit është e fundit por se duhet të ndajmë që të ulen. Ishte një skenim pa. Nga Ervin Kurti. Dasha Mirës. Që sot e, që sot e tutje, e ne kemi një situatë të re. Edhe për Mevlanin, edhe për Evin. Po Evin pse? Që nuk unë kam pidopet Evin pse jo, thotë Evin. Po ti përqafoj për Evin se përqafoj. O Ervin Kurti, një pyetje ka. Kemi ke vënë në letë se realizoj një trotuar tjetër Ervin. Po e do ulemi tani me Vlanin, do ulemi. Donald do merr karikë këtu. Tani sot një pyetje për Mevlanin Manush. Atë me që jemi dhe u kthyem në sa herë flitet për me Vlanin e gjejnë një grumbull, vërbull femrash. Pse fut vetën gjithmonë në një lëmsh me femra me Vlan? Dëgjoj, problemi është femrat nuk të bëjnë kur lëmsh. Edhe a di gjithmonë që një njeri që nuk përgjigjet ose nuk jep shkak, aty njerëzit e nervozon edhe më shumë. Unë besoj kam qenë vetëm një njeri që jo nuk e pasoj nga, se shkakun e vetë. Nga sezoni i parë i përputhen deri më sot nuk e marr më asnjë njeri. Nëse dikush më ka ngasmuar me një histori ose ka përfolur edhe për intervistën kur s'kam reaguar asnjëherë sepse unë kam disa ke bërë ti histori, parime, nuk e bërë ti histori, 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 nuk e bërë ti unë mund të hap telefonin tani, ato storit e në salvume dhe këtu atë 3 vjetë i kam pasur.
Unë ato kam shpërë një linjë. Storit me trëndafilat në makinë, me këngën, edhe sa përndodhi. Kishtë të tënda me Efin, pra ishtë dedikim për Efin. Ervin, ka pyetje për ty. Pse ti mbete në tentativën e dikujt që donte të shifte çiftin midis me Vlanit dhe Efin? Pse? Sepse fansat aludojnë që thell-thell, me Vlani, ende kalon një portë të hapur për Efin. Do të thonë, po nga ana tjetër, është e njëjta situatë? Jo, porta ime është dëgjoj, porta është, po nuk pa rrin të bëj dot gol, se shpërqendron. Se me mendon çfarë jola. Po prandaj pyeta, po të kishte bër gol do shkonin bashkë. Dhe dua të pyes edhe një gardier Florentin, se le të bëj gol. Unë kam mësuar për gola. Me Vlan, si? Nështë të s'kam sënuar për gola. Pa u fute në fush. Po që bën autogola e. Nështë një njojë për fute. Bledman ekspert i singëllave, Graciano ekspert i dashurive, se cilin nga versionit tyre flet për qitë. Mund të bëjnë pyetje me Vlan. E ke vërej që thajer vjen këtu tek trotuari, kjo vajza në kauntën të djadë bëhet shumë agresive. A mendon se agresiviteti të lutem? Se agresive, ma. Dy sekonda. A mendon se agresiviteti i Shqipes është një dashuri në zhgënjim. Pra, ajo për ty vazhdon të ndjej ende, dhe me qënë se... Mendon kështë në vërteti? Del, pra, nuk e rriti rushin, mori karigen dhe... Tani lidhet çdo gjë. Tani lidhet çdo gjë, tani e kuptoj. Si vetë i bëhet çepi më si be. Fjalë për mosh pyetje. Unë mendoj që ka të vërtetë ai. Shipi nuk. Po pse as Bledi se ka bërë të ndjejë e sigurt. Jo, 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 mua të gjithë meshkujt mbajnë të ndjejmë shumë ka agresivitet sa herë që vjen ti këtu. Dhe ai agresivitet diçka ka. Po nuk është agresivitet, more, kjo është adrenalin. Po ti shiko. E di çfarë më vjen keq për ty? Nuk e di, a je nuk e di, a je gazetar apo je përputhen unë. Nuk e di a je gazetar apo je shkencëtar, sepse gazetar nuk besoj se ti nuk bën asnjë lajm të ri, Bledi. Do të thënë unë si gazetar ty nuk të njoh se kur nuk ka marrë ndonjë lajm bomb nga ty. Do të thënë më mirë shoh portalet e tjera se sa çoj portalin tënd. Bomba të klasë shqipja. Gongu jep fjalën e Vlanit. Më vjen keq. Kur ka qenë momenti që do vendos në përdaljen e shipet ose tijes në atë kohë, të jemi sinqert, kam prit shumë që Shqipja dilte në atë emision, se me të vërtet ishte bo boz, edhe ishte bo shumë e mërzishme. Meni hesa fillon të emision, ose e di e që zgënje e do të me mua, se të thyeshin këmbët. E një të gjohesh edhe në tratuar, të merë frika me ardhë, me diskutu një temi disa, se e ke gjithë më... Do thua shgënje shtra. Ja, me Vlan, po situatën e portave me Shqipen, ka pas njerë portave me Shqipen, se më bëri kurios Bledmane? I bo vetë gollat me ju shof shumë qeta, Alesja Bami, Erta dhe Atalanta. Sa me ndoni për Efin dhe për me Vlanin si rukësim? Unë faktisht a pak pritëshmëri për to, duke qënë se të kapi një temë që se ka pjosur, me ndoj që ty janë shumë njërës sentimental, romantik, do shta njëse dhe nga shenjat, peshk, grafore, me ndoj që kishin më farë një fillimet, një farë shkëndi, ose një farë do e qënë në derdi ku, me duke në shumë njërës që me fjallë potisht janë shumë për afert me njëre tjetrin, për ndoshta s'kanë gjithë gjuhën e duhur. Jam pra për afert. Gerta dhe Alesja shpejt. Zori bëhet gati, Zori. Pyetje për me Vlanin kemi, Zori? Po, pyetje për me Vlanin, bëu gati. Kuptoj çdo vajzë në përputhje ne ka pa qef me Vlanin fillimisht tani. Jo, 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 era shumë dakord te pjesa e përdorjes. Mund ta zgjerosh pak të temën, lutem. Kush ka përdorur më? Adec me pyetjet. Me gjithatë shife. Jo, jo, o manush, se lart e poshtë. Çift e vin, më fal. Në këtë çift mua më duket më shumë. Si çift, jo. Si pika e fytyrës. Në këtë çift hipotetik. Dëgjoj, themi gjë, vetëm erdhi kurtje pa çift ka një aftë më thotë janë. Edhe sa mirë ndiem që jam në mes këtu për t'i ndaj. Maksimal, po maksimal. Domethënë nëse edhe më përpara njerëzit në përputhjen janë tentuar të aktrojë, në këtë rast është aktrimi më i shumtuar. Nga të dyja anët. Se aktori, një, profesor, me Vlanin që ka shumë kohë përputhen dhe duket sikur i është bërë etike përputhja. Po? Dhe Efi në këtë rast duke i dalin krah me Vlanin dhe duke vazhduar duke e mbajtur në treg.
Edhe sa fiton Efi në këra? Efi në këra, në të rasat me dikë të tjetë në mirë me Vlani. Më vjen ke shqipe zemra i me famën, unë nëse dhe e konsideraj famë, nuk e ka marrë nga kërkusha, ka marrë vetëm nga fëtyra ime. Nga vetëja jo. Të pak të minimumi jo me likësi, me mirësi. Me mirësi pa tjetë. Kurse likësin të kam lënë ty. Shumë mirë gjithë në në kam. Shumë të me ty dhe me Vlani, se kemi parë nuk shkojmë, nuk përputhemi, nuk bëjmë, kishtë ndonjë gjë që... Edhe këtë e nxirë të kushedi me Vlanin story me këtë ashtë me Vlanin. Dije nuk ka pasur absolutisht asnjë moment, unë kam thënë që unë kisha dëshirë të shifja disa karakteristikat të një mashkullit të më bënte për vete me... Po të me Vlanin që përgjete. Po pra duke e menduar si diçka të mirë, do me thënë me Vlanin kam ecur me mëndë. Dhe më është duku një çuni mirë në fund të ditës, por që me Vlani ka qenë nga ata persona që për mendimin tim konkluzioni që nxora si përfundim. Atë ndodh ky rrugëtim që ka shumë mungesë me vetvlerësi, domethënë vetbesimi. Atë ndodh të gabosh edhe kur vepron me mend, se me zemër normalisht edhe. A e turrit është? Jo, sepse më përgjithësi kur veprem me mend nuk më pëlqen asgjë dhe. Alesia Bami, ku është shef paralizmi midis me Vlanit dhe Efit? Po të famshëm hollywoodian. Po manuk, kur veproj me mend, ta nuk më pëlqen asgjë sapo tha që nuk më pëlqen. Si me stili janë zorë. Në një farë mënyre që ka thonë. Nuk e di. Alesia Bami, ku e shef? Manush nuk di gjë me sënë të tretë. Nuk e di gjë me sënë të tretë. Nuk e di gjë me sënë të tretë. Nuk e di ku mund të shkojnë dhe ku mund të mos shkojnë këta të dy. Të dy janë shumë të bukur, por që si duket nuk merren vesh. Me Vlanin si ku ka kokë njëherë, se ka shumë goca të bukura sa ka papur. Ma pëlqeve që ti pe bukurinë ke me Vlanin dhe e thet troç. Si, për thash? I the troç për bukurinë me Vlanin dhe pëlqen që... Do thash, të dy janë shumë të mirë. E the të bukur. Të mirë dhe të bukur, pse që ka këtu? Zërë, pyetje për me Vlanin dhe pyetja është jo me spec. Më shumë se me spec. Me Vlan, kush ta ka thyrë më shumë zemrën? Efi apo Lediana? Përgjigja është në makinën së vërtetës. Për thyrje zemrën nuk mund të quaj, për nështë ta kam pas pëlqim më të madhë, nështë ta më sinqertë për Efin. Nuk e dëgjuam. Po për thyrje zemrën jo. Kam pas të reqe më pëlqim më të madhë për Efin, se sa për Lediana. Dhe kjo është makinën së vërtetës e cila thotë? E vërtet. E shikon sa i sinqertë është me Vlani? Po, po. A, së është, a? Po, dhe të bënd të gafë të gënjëndës, a, afer më ka. O, Efi, po ku ka gjë më të bugër se një djallë të shprej pëlqimin, pashka se mund mos të... Mirë, edhe kjo, Efi... Po, problemi është ta pëlqej unë, marë, zotin. O, Efi, edhe ti një që e grica të, rrjetë edhe tyra hatë farë. Se e grica që bëra? Po, ti me lastimet me gjyra të opi hape të syrja, ti. Po, së pëllastojmë ati, pëllastojmë kim. A, oke. Prit për të vina i këmë për ty, dashi. O Manush, të po të rekom dhe shdashurie. U do vdisja dhe nuk e ti që do epshe në rase me Vlani të pyën gjithë regullë të televizionit dhe bërë një kërcim si ky që në qoj muzika me shqipe. Jo me shqipe, mëm. Si shqipe, o shqipe, o da një së ratë. Hajde shqipe! Ta japlejën. Hajde shqipe, se ta da leje. Hajde shqipe, hajde. Ishte një përpjekje. Dhe gjo, bëjmë edhe pyetjet pjesën e parë me zërin, se pastaj pjesën e dytë ka një temë trotuari të frikshme, që ka të bëjmë me ju që në diqin nga shpia, edhe një surprizë, Manush, që në shkruani ajtë shumë për këtë personaj, pjesën e dytë. Por ndërkohë zëri... Të luta, Manush, për Shqipën. Shqipe Jusenaj të djelës, po. Të lutam, specifikoj pa kemë, njo këtë personaj. A këtë personaj, Shqipe Jusenaj të djelës, pa tjetër, zëri pyetje për Efin. Efin. A është e vërtet që jeni bërë shoqe me Mikelën, vetëm se publiku ju pëlqen? Jo, absolutisht, jo, nuk e publiko, mua kur. E ashtë më tepër, nëse të gjëja publikun, nuk do isha shoqe me Mikelën. Që diku do ishe me publikun? Të njështër. A ka kontribu, o Mikela ki kontribu ke Efi ti për zjedhjet për shunat? Se qa është Efi, 5 vjetës? Jo, jo. Nuk kam kontribuar, kam të në mendimin tim biles njerë ka qënë në rasi që i thash, po, jepi një mundësi me Vlani që u kërcej, kam të në një të shtyrë kërë të qua dhe... Gjithë se si t'jen të sigur që unë dikohem. Nuk dikohem. Nuk dikohem nga sku. Na vjen një kërkes nga publiku, jemi live, kërkoj njerëzit, ndjes për qa thash për parë, me Vlani tullet për herët fundit njetë në tyre afer Efit.
Jo, nuk pranoj unë. Nuk e lakëtun se kërko publiku. O s'dua unë. Sepse... Do të qojmë me një kusht, po uafruan dhe shqipja, ta fusin me vlanin në mes. Po ka e qikju se turturut shunin. Vetëm ashtu të qojmë. E Efi është lënduar sepse në takim, e me vlanin është shuar dhe ka ikur dhe ka lënë Efin aty. Jo, lënduar Efi sësht njëherë, kjo është sigur të fare. Shqipës i është akull e ftohtë. O të ta zbutu në të... Erdi është lënduar që me vlani është shuar Efin nga ta vërë. Kjo ishte një trotuar i bëri gjithi nga dëshpërimi dhe lotët Ervin Kurtit. A i ka qarë me natë të tëra se s'ka pa dashurike këta të dy. Ne transmitoj këtë smundje ne, navoroj këtë trotuar ne, kështu që e mbajmë ne kuriz bashkë me ju. Po si e mbyllim? E rëndësishme është që. Jeni miq, me vlanë, ju tani me njëri tjetrin jeni miq, apo thjesht të njohur? Se kam pas armik asë njëherë. Jam të ftuar VIP në trotuar për temën e radhës. Por për para se të shkojmë në pjesën e dytë, ju e dini që unë me Beniadën bëjmë atë shëtitjen tonë të Knovali. Ndiqeni dhe sot, sepse javës tjetër do marrë Eriolën me vete Knovali, si që kam zbuluar. Knovali është afër vëndit ku ju bëni jetën e natës. Dhe mjek jam tha, misit gjithë gocat se bëjnë mirë që bëjnë jetë natë, po do të bëjnë kontrole të zemrës, të mëlqis, të gjithë gjërave, kështu që ne javës e dojkim bashkë atje. Pse gocat nuk shkojnë dashmi me njëra tjetrën? Në trotuar, por edhe në jetë të përditshme. Kjo është tema diplomatike, se tema e vërtet është... Pastaj do e ndiqni në pjesën e dytë. Pse shqipja nuk përmbahet, ose si ta zbusim shqipen? Dua të them edhe diçka Ervinit, por asë të mbyllet, nuk ka romans të sforcuar, sa po vërtetua këto. Jo, mi, po s'po thot njëri, unë kam dëshirën e madhe. Jemi në pjesën e dytë, dashur miq, personazhi pjesës dytë. Janë ankesat e vazhdueshme që na vijnë nga ju në drejtim të Shqipes. Sot do bëjmë shumë sqarime, po më përpara, një personazh. Nga Matano Kranit, po. I rënë në dashuri, koke këmë. Dhe Shqipen. Një nga personazhet e trotuarit, ka dashur në përmjet Ervin Kurtit si edhe një dhurat. Dhe personazhi me Eduard Trokiti është Shqipi Hysenaj. Para dy javësh një person më kontaktoi në Instagram, do të thotë që kam një dhuratë veçantë për Shqipen. U desh të vinte me anije dhurata, erdhi një ditë përpara se të bëndim neve këtë dhe ruajta për këtë javë. Ka ardhur engas nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Personi ka emër dhe mbiemër dhe nuk e dijemi të autorizuar ta themi. Që Shqipja kur ta shohi do e kuptoi që jam unë, nëse nuk e thosh Shqipja, thuaj ti në fund se unë dua të mbetem anonim. Shqipja është për ty dhe tha dua ta hapësh live. Jo, jo. Po po, është vërtet. Hajde Shqipa, hajde. E keni seriozisht? Shqipja është dhuratë për ty dhe hape live, lutem. Hape shqyje, shqyje. Se çfarë bën njerëzit për dashurinë ndaj teje. Jo, jo, kemi më vërtet nuk po tallemi. E mori për shaka. Jo, jo, se shfarë rasore, nuk është shaka, nuk ka shaka. Hape, shipe, hape. Grillu, grillu, se është për të drejtë. E bukra e dhurata se shku e shqyë. Ta pësoj bletë manë njërë se qështë dhurata. Ajde, ajde. Ka bërë një dhurata i njërë? Jo. Ajde, shipe. Manush, aty ka dhe pusull. Hape, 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 hape dhe lezu pusull. Po s'ki turbi. Se unë jam qëve me një. Që ka paku në të shopin. Një që alë ka, prit bajen. Dhe mos i dilë të një gjë. Jo, jo, ka alë, mos ka një gjë këshupë. Jo, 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 nuk ka. Për zotin e madhe, pa jërë vetë pasta. Edhe e para që që e lezë bam. Hape, më nush, jam pusull atë që duhet i lezojt gjitha. Atër, e lezojt atë të lutë? Arvin, e kik... Shpegoj pak kërë. I ka bërna njëri këtu. Du të respektojnë dëshirët e njërzve që... Kartë Amerika dhe shesin qërë dëshirët. Shpegoj pak serios dhe se nuk është... Eriolla, ndimoj pak ta rëshurim që ka durata për mëndë. Ki besin, këmë zemër, është të vërtet. Ki besin. Grisa me kujdes. Grisa me kujdes se shkrimin. O, Eriolla, hajte. Ndimoj si se ka emocione. Po, ju ka me mësojnë më me ka sërëzullën. Muas më përqenë surpriza. Si personi donte. Muas më përqenë dhe afrua dhe me lezete dhe vlani. Ape shqipe? Ajde shqipe. Mua nuk më përqenë surpriza. Ledzoj, zema, ledzoj. Edhe gjeja... Mas nga grisë letë. Ledzoj, së është serios e të të dhe mëta. Ledzoj. Duhet a ledzoj shqipja, Eriolla. Shqipja ta ledzoj, mëmja. Shqipja të lutë. O, sa e bukur. Ledzoj me zëtë lartë. Shqipe. Shqipe, thonë që... Po më... I kam shumë i natë surprizat, nuk përqenë. Ec, shqipe, të lutë. Shqipe, thonë që rësira është mungesa e dritës, ashtu si ujet japin dritë rësirës, ashtu si sytë e tu. Pra nda... Unë se du po e të përë. Pra nda i mos ma kurse shikimin tëndë, pasuria që ti ke brënda vetës, është më e madhe se pasuria që ndjekin
të pavërtetët, shembulli më i mirë i shoqërisë është njeriu i drejtë e i vërtetë që ka pritëm e njohur të tipin. Po e njeh, e njohim, e njohim. Njeriu i drejtë e i vërtetë që ka modestinë të kërkojë mos të merret si shembull. Në qovë se ti njerë sot në bot, po, unë Claudia Schiffer, nga ky moment e më rjot le të jeti gëdëndur në qilë, dherë në momentin e fundit, hape pakon dhe kuptosh. Wow. Hape pakon. Arvim, e kese rëzishek. Në ka bler yllë, më. Po, unë doa hënën. Ajde, si bërë. Kjo nuk ngopet kur. Regoj certifikatën nga kamerat lutë. Është certifikati që të regohet. Kjo, a, këshumë bëhe. Bëhet fjallë për blerjen e dy yjeve në konstilacionin e universit të cilve ky zotëri dashuruar me Shqipen i ka vënë emrin e Shqipes. Pa. Cilat janë yjet? Kthe janë yjet pra me emrin tënd. Ai të ka blerë qielli dhe ti thua kështu. Po jo sa gjë. Nuk pse ai e di që ti e di të ka shkuar më përpara këtu. Mos janë dar dhe po i kërkon falje. Jo, Mikela, jo, unë na ne. Ne duhet të jemi Nikut. Duhet përputhej nga Amerika, Shqipja se më. Kush është ky neftu se ai shkruan ty? Thuaj emrin. Në qoftë se është ai. Ai do të jetë, thuaj emrin dhe pastaj konfirmon emrin. Jo, nuk e them unë emrin, e thotë. Si fillon emri? Me çfarë fillon? Si fillon emri? Me çfarë fillon? Emri thuaj ti. Ah. Ai është Edhe i është shumë i prekur dhe i lënduar se Shqipja nuk... A në thuj emrin tani? Edhe, më falë, edhe ky, të mori ty? Ua. A i ka bërë të pamonë dhe i sa arritit e konë. Edhe ka bine me i madhësh, jo vetëm e rrisë, ka gazinduar në program, unë nuk dua që kur një mashkull më vjen të kapi dikë tjetër përveç meje, ky është gabim më i madh, por gjithsesi faleminderit, dhuratën e pranoj, e vlerësoj, faleminderit. Ai nga Amerika, ai pasi e pati të vështirë. Manush, nuk më mos e gjikosh. Nuk më pëlqejnë këto lloj skenash, nuk më pëlqejn as më falni që reagoj kështu, por nuk më pëlqejn as gjërat publike dhe jo. Ti vërtetë. Për zotin, çesh Manush, për zotin çesh Manush. Jo, sepse nuk më pëlqejn surprizat të tilla. Ata fitoj zemrën e imë këto dhurat, ta fitoj zemrën e imë. Mes të gjithëve jo. Sa po i humbi gjithë shanset vetes se Shqipja s'është romantike. Manoj, ai ishte gjithë ai djalë. Jo, jam romantike, po. Ti më fol për djalin, nuk më pëlqejnë surprizat. Po pse unë e pas sidomos publike. Nuk më ngjisin. Edhe më fal se çfarë pëlqente tek Shqipja. Çfarë ke ke Shqipja? Ti pëlqente shumë dhe çmendej mbas karakterit të saj, që nuk e gjente dot në Amerikë. Por vin, më fal një sekond, Shqipe. Tani të flasim seriozisht. O të lutem, më bleti mos fol fare. Se ti nuk e kupton dot këtë vlerën e kësaj dhurate. Po. Jan dëgjoj nga dhuratat e veçanta. Të lutem, bleti nuk të thash edhe një herë, nuk është puna. Nuk është puna që të vlerësosh, është të vlerësoj. Por në momentin që unë ty ti nuk e kishe parë as për ëndra. Dhe është një vlerësim asë për ëndra. Urdhëro? Po po e ditë se çfarë më kanë bërë të tjerë. Po pra, asë për ëndra. Po e ditë se çfarë më kanë bërë të tjerë. Po pra, ta kam thënë një, e ta kam thënë një herë tjetër, unë nëse do dua një njerëz, do ta dua nga zemra. Mua, çu do dhurata në tek ti çuni tuaj. Nuk ka lidhje se është një dhuratë unike o shqipe. Të thash edhe një herë, faleminderit o bledi. Okej, bledi një sekond. Tu jemi në një situatë generalizim pa leje tani. Situata shumë personale, kështu që mbyll deri vetë. Robi mund të ndjerë një fjalë të mirë nga goja. E thash, a, shumë faleminderit. E vlerësoj dhuratën tënde, por nuk ishte e nevojshme ta bënim studio dhe Do e marrësh telefon? Këto lloj. Jo, absolutisht jo. Ska që se marrë unë dhe e sjarë ajo. Jo, jo, me emrin e vini. Atere, rim ke shqipe një vini. Jo, jo, mos me ndoni se nuk e vlerësova, sepse në gjaj me vërte mos mirë njose. E vlerësoj, por nuk më pëlqenë surprizat dhe nuk më pëlqenë në vënde publike. Ta do mja për shërë pasër me qëra. Jo, jo, jo. Os bërë një shaka me dhurata. Jo, jo, falje, ta ta. Ma me shumë si qëretet. Manush, për zotin e të. Ta nga cvoj sa do pak në zemra ja, po jo, se duham të ditë sa e fëtot e ti. E them njëmi herë këtë gjë, jo vetëm këtu, po kudo, unë vlerësoj dhuratën, por nuk më pëlqejnë surprizat një dhe sidomos në sytë të tjerëve. Unë, qofë se pranoj diçka, dua të dua njërë personin, pastaj dhuratën. Qofë se tim të lutë, mërvin, nuk mund të më japësh. A i tani, a i s'duhet të ndjetë keqë e rinë. Jo, absolutisht. A i kartë, kemi shtë të duhet mirë kartë. Unë i kam gjithë në Amerikë, moja i Mikela, që kemë në Amerikë. Jam mësuar me dhurata me mikrofonë me lavatrice. Ka ardhur tjetëri këtu, mos E, o gote, jam mësuar me dhurata me lavatrice, me mikrofonë, me televizor. Jo, nuk ka lidhje fare, mos e banalizo, sepse po ta them edhe një herë. Ti nuk ja di vlerë dhe po të flet goja para trurit. Që do thotë, marrëdhëniet nuk rregullohen me dhurata.
Jo, nuk është marrë dhënje. Nuk është marrë dhënje. Nuk është marrë dhënje. Nuk është marrë dhënje. Jo, me ndjenjat e tua, sepse njerëzit nuk janë mësuar t'i lexojnë njerëzit në fytyrë. Ti dukesh mirënjohëse, po ke një trishtim që ndoshta ai personi nuk e rregullon dot me dy yje në qell. Po po, që bleti nuk ka të bëjë që si nuk ka të bëjë mua, mua nuk kam të marrë marrë dhënje, po kam thënë edhe një herë, mua nuk mund të më blesh me dhurata. Ti hyjet në tokë. Se kjo është dhuratë. Unë do të them vetëm diçka. Që, jo, as kërë një gjë që mos të mërzitë diku jonë nga Emilia. Edhe njëra Atalanta? Sa i është një ndjekës si trotuarit. Të lutem, edhe njëra Atalanta? Qipe, qipe. Diçka dhe i brutalisht e sinqert. Ja që sinqert sa edhe gjë që ti e di kush të pëlqen, kush të pëlqen, në moment që ti diçka të pëlqen, që për gjithë botën mund të jetë shumë normale dhe unë do e përqeja, unë kam marrë dhurat të atë janë yjet, ato shumë yjet binar, yjet binar janë yjet qift, dhe yjet që paraprin vrimat e zezë, yjet që paraprin konstelacione dhe yjet që paraprin rrugën e qumshit. Ato janë regjistruar në Amerikë dhe panajrë e ka një simbolik shumë më të gjërë si që tableti. Unë jam marrë dhurat tjil dhe unë jam deur në lot. Ti preve flokët kur e more. Jo, ka me që ekstenshënat. Por, imagina ajo është, aqë e sinqerë sa edhe gjë e tjil, nuk e përqen. Jo, pare ka e u jepë se sjarin që ajë quni nga Amerikë. Nuk të shikoj si personin ti me dhe ajë të shosimi. Kush manush të lutem tani. Okej, pra çertove rishë. Tani nuk e dua këtë. Ai zotria nga Amerika. Ju nuk doni sinqeritetin, ju doni që unë t'ju mashtroj, ju vetë. Faleminderit, jam shumë lumtur, shumë emocionuar. Nuk e dua këtë. Duhet të bëj. Jo, jo, jo. Çfarë është ky? Drama. Njeriu Eriola. Drama Queen. Si sillet me mua? Eriola, të lutem, se do të kemi këtë temë. Do kemi këtë temë rikurtit, por sqarimi është ky, që mos të ndihet keq ai zotria nga Amerika. I tham faleminderit. Ai ka ardhur tek Ervin Kurti dhe tek unë, si miqtë tu më të afërt. Kështu që të lutem shipe vetëm për këtë gjë, mos e paragjiko. Jo, mos e paragjiko atë. Dhe nuk e paragjiko. Akoma nuk e kuptoj. Nisur nga, që nuk e paragjiko. Manush ka shumë fansa, të cilat janë fansa të programit, të cilat e pëlqejnë shipën në tatuar, por në të shumtën e rasteve nuk pëlqejnë agresivitetin e shipës, nisur shumë edhe nga rasti i fundit që shipja tha për Efin edhe për Mikelën, këto janë shtaz. Përdori një fjalë jo etike jo etike. Dhe Efi nuk u ndjen mirë. Që stereotipin e saj për përdor. Po, edhe në backstage Efi nuk u ndjen mirë, po për respekt të Top Channel dhe të programit nuk u iku nga studio, apo jo Efi. Është vërtet. Nga se vjen ky jo malignitet, po ky agresivitet që ti ke për vajzat të cilat vinë këtu kryesisht. Unë e para njëherë nuk fola agresivisht javën që kaloi. Dhe pastaj Efi dhe Mikela të thonë. Se ju mendoni tani. Mendimin e tyre, por e para un kam tonin e lartë. Dhe nuk është agresivitet. Mbas të rënd. Shikosh i dokej. Tonin e lartë mbaron dhe unë jo dhe në momentin që isha duke folur dy persona se hajde të ishin nga njëra anë, po ishin të dyja, njëra këtej dhe njëra në anën tjetër. Po ti e shar nga Samiu moje dhe nuk të ka bërë përshtypje. Po çfarë duhet ty me çfarë? Samiu me Vlanin të poshtoj Arjanin. Arjani ka ulur në ball. Mund të flasësh po ashtu me ta, po si ka mundsi? Dhe të bëri keq dy shtaza. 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 Ti në momentin që ke pranuar çdo lloj gjë në atë program, ku të dua, unë me çfarë të edhe shtaza. Aty nuk e pranojmë më. Ule zërin. Ule zërin. Jo, po ti ku ti era fundi? Ti do të era fundi. Ti e di vetë. Ti më tregon dot mua se çfarë të bëj. Ke sigur dot se mos do të bëj. Ti më tregon dot mua se çfarë të bëj. Pranoj është drejta ime. Çe ka pranuar nga ata, do të ta them edhe unë. Mbaj vendi do ta them edhe unë. Se çfarë nuk e la them përsëri. Ti një herë që të duhet ta pranoj nga ty. Kush je ti? Që duhet ta pranoj ofertën. Unë jam shpëtim kush është shipja. Unë jam shipja. Çfarë dikimi ti? Unë jam shipja. Ti jetën e kësaj. Ti duhet pranoj Po do të të morë
Stop, stop, stop. Se duhet ta gjenerizojm pak, ikim nga Shqipja, kalojmë në Shqipëri dhe pastaj. Dy fjalë për Shqipën, se kam gjuhë shumë herë që thot në televizor që un jam njeri i sinqert. Të jesh njeri i sinqert do të thotë që tjerët ti ofendosh gjithkohës edhe ndoshta ti vesh edhe gjëra që nuk i kanë. Edhe ti këtë e ke nuk je sinqert në këtë rast. Njeriu që është i sinqert mund të thotë edhe dy fjalë të mira atij personi që meriton. Ose të përshëllon. Ndërsa ti, ndërsa ti në një debat të sipër ti çfarë bën tash si shkojmë te Mikela që kujton atë që ka ndodhur për Putin. Po sepse unë as kam parë, more, unë do them atë që kam parë. Qofse Manushi më thotë shipe çfarë mendon për rrugtimin e Mevlanit, unë do t'rregoj rrugtimin e Mevlanit. Unë ty nuk më ofar se çfarë bën ai përfaqe në asnjë tjetër. Atë që kam parë, atë që kam parë, ka një interes. Zori vjen me një pyetje për shipin e Selaj. Atë që kam parë, se ta duhet të treguar se fjalë ka karakter. Shqipja ka parë Shqipja ka parë vetëm shpullën që i dashë Jerion. Po sot a i nga jo shpullën që i dashë Jerion. Jerion dhe atë tjetëri që të thashë konë për 5.000 lek. A ti prajme dhe shumë i dhe do i kësha për prap. E dhe do i kësha për prap. Po së shkojme në të shkuarë se ka një fazere. Po prapur shëtushme. Zëri për Shqipën Sena. Që si ullu dhe? Po ti kujto të më shmërin e Shqipën se qëfar ka folë në atë programën. S'kam leju gjërat e turpit. Zëri. Për çfarë bëhesh xheloze për Efin? Faleminderit. Për asgjë. Që nga fytyra dukesh. Sepse un kur nuk kam qenë xheloze Zëri. Absolutisht asnjëherë. Shoqet e mia, për personat që kam ditur, biles ku e ku jam munduar që t'i ngrej. Unë nuk jam një nga ata njerëz. Jo, është vërtet, por jam mundu t'i ulësh. Xheloze nuk je, të di domun se t'njeh mirë. Por që ke probleme me ofendime. Nuk është puna me vlanë. Nuk është që një njeri më të ofendon. Më pyet pa ma dikë. Më falë. Më pyet jo. Më pyet të qëfar. Më vjen shumë keq për diçka që e din pikën e dobët të Shqipës. Nuk po e them për gocat, po në përgjithësi, pa dashur t'i dalë në mbrojtje. E din që është shumë impulsive. Dhe ke për asysh. Jo, më vjen keq. Më vjen keq. Manush më pyet se çfarë mendon. Shqipja nuk jep opinione, Shqipja ofendon. Gertën. Po, ndryshe nga tjerë. Kam ide të keqe për Gertën, sepse nuk ma ka treguar veten të keqe. Më kupton? Kemi një situatë me Zorin, pyetjen e kemi për Gertën. Po më përpara, më jep çfarë thot makina e së vërtetës për përgjigjen e Shqipes që nuk bëhet xheloze për asgjë për Efin, çfarë thot makina e së vërtetës? E vërtet. E vërtet. Gerta, pyetja? Gerta. Kë ke më për zemër nga të gjithë këtu? Ervin Kurtin. Po jo, mi orike gota, dhe jo këtë punat. Tani më në ty qoj zemër. O, zotri, që o trove, ati të palendera. Që o trove ti? Ose do në gëndzim të solidaritetin me zgocave të bukra. E a ku të imë në dashurin të rëke me zgocave dhe nuk mund të zjedin i mashku. Edhe më te për da një këshilën misore. Shqipe, ti ndoshta nuk e njeh sportin e boksit, është ai momenti kur kundërshtari që grushton kundra tesh duke folur me trajner dhe ti shkon e godet nga mbrapa. Jo çdo i ftuar që vjen te trotuari. U godas nga përpara, nuk godas nga mbrapa. Mbyllni ata ftuar që vjen te trotuari, do bëhet patjetër tabel qitje veçanërisht nga ty. Ne jemi një familje e madhe ku edhe këshillat, edhe atakimet duhet të jenë të shëqërohura. Po nuk janë atakime Mobledi, është një opinion që mua më kërkohet dhe edhe me zotë ulët të flasun, ti prap do ta marrësh për atakim. Sa ekstrem jam unë në dhënien e opinioneve, nuk ke shans thjesht. Por përballë ekranit, përballë mirat syve të audiencës, ne kemi përgjegjësi. Ke përgjegjësi. Ne nuk duhet ta trëmbim të ftuarin se e mbyllim trotuarin me fjalat e Bletmanes, një duart rrokitje dhe një falënderim që shkon për Efi, Mikelën, Mevlanin, Mevlan si u ndjeve? Shumë mirë. Çfarë do të bësh tani? Çfarë do të bësh tani që marrë këtu? Mevlani duhet të kontroll për veshën pasi dali nga këtu. Jo, sigurisht më kishë munguar. Ta duhet kjo histori pra. Dhe ju qëndroni me lojën dhe me shumë surprizat që ka të diella për sot, kështu që qëndroni me të diellën. Thank you.